Mirëmbrëma të gjithëve. Të nderuar teleshikues, rreshtjet që kanë rënë në këto orët e fundit në vendin ton kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme. Pak më vonë gjatë këtij edicioni, ne do ta kemi jo vetëm një lidhje të drejtpërdrejtë, por edhe një kronikë më të zgjeruar sa i përket kësaj. Vazhdojmë edicionin me të tjera informacione. Nesër në Bruksel mbahet takimi i nivelit të lartë në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd në ndërmjetësimin e përfaqësuesit të lartë Josep Borrell dhe përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Analistët politik në Prishtinë nuk presin ndonjë rezultat nga ky takim. Sipas tyre, të paktën nga dialogu i hënës duhet të ketë një pajtim për temat dhe agjendën e negocimit për muajt e ardhshëm. Të hënën kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të takohet për herë të dytë me presidentin serb Aleksandar Vučić në Bruksel. Pritjet për zhvillime konkrete dhe nga ky takim janë minimale, nga njohësit e procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Sipas tyre, të paktën nga ky takim duhet të ketë një pajtim për temat dhe agjendën që duhet negociuar në muajt në vijim. Njohësi procesit të dialogut Besnik Vasolli thotë se nuk pret shumë nga takimi i radhës Kurti-Vučić, pasi konsideron se do të jetë i ngjashëm me të kaluarin. Zotëri Kurti ka parashtru disa kërkesa, cilat ne nuk kemi pa ndonjë përgjigje konkrete. Kështu që u mendoj që të dy palët pak a shumë janë pozicionuar në ose kanë marrë ato opozitat e tyre dhe nuk janë duke tregu gatishmëri për të lëviz nga ato opozicione. Pesimist është edhe Emir Abrashi nga Demokracia Plus, i cili thotë se nuk pret zhvillime reale në takimin e 19 korrikut, por shpreson që të paktën të ketë dakordim për i kthim më serios të këti procesi. Nuk kam do një pritshmëri për ndonjë zhvillim real në këtë takimin e radhës me 25 korrik, me gjitha të unë shpresoj që të paktën të kemi dakordim për t'ju rikthyer në mënyrë serioze këti procesi. Me gjithë se thot se mund të ketë lëvizje për para në takimin e radhës Kurti-Vučić, Violeta Agjulli nga Instituti Demokratik i Kosovës shton se qeveria Kurti në këtë proces është e ngadalshme pasi po dëshiron kohën e nevojshme për shqyrtimin dhe analizimin e hapave drejt arritjes së një marrëveshje finale. Nga ana e Kosovës po shohim që qeveria dëshiron që të marrë gjithë kohën e nevojshme që të zhvilloj këtë proces jo duke u ngutur për të arritur në marrëveshje, por duke parë hapat dhe duke shqyrtuar mirë dhe analizuar mirë hapat drejt asaj marrëveshje. Prandaj nuk shohim një marrëveshje të shpejtë. Përveç këtij takimi të nivelit të lartë që pritet të mbahet të hënën, javën e kaluar është mbajtur edhe takimi dy delegacioneve të nivelit të ekspertëve.